Nga përplasja e një autobuzi në linjët e Tajlandës kanë mbetur të vdekur të paktën 15 persona, përfshi 13 student, bëjtë ditur autoritetet vendase. Autobuzi i shkollës po udhëtonte drejt qytetit bregtetar të Patajas, rreth 150 km në jug lindjet Bangkokut, kur u përplas me një kamion, tha policia. 13 student dhe 2 mësues raportojnë të vdekur, ndërsa mbi 30 të tjerë janë plagosur, shtuan burimet policore. Aksidentet rrugore janë të shpeshta në Tajland, pasi standardet e sigurisë janë tepër të dobta, ndërsa një tjetër faktor është trafiku i rënduar. Përplasja ndodhi në orët e para të premtes nga policia. Studentët ishin nisur nga qyteti veri lindori Ratchismas për në Pataja. Policia ka nisur hetimet mbi aksidentin.